Kongën, thash, ta dhe mjashorë, tha dhe që mi dhonë vullnet. Pasha Allahin, thash, asnjë gjallë më dorëzu nuk ban. E t'ja këna kërcit, se me qëtë kapitenin rus një një orë kum luftu, me tonë, bili gjallë kum zosë, a besë sy qelë, më nëjke me grith me hinë tokë për gjallës, ja puni Zotit zërë që ka po krime e tjera lufta, sene, e grith këtë tokë, a besë më nëjke në tokë për gjallë, për gazep i ka dolë shpinë. Një u këferë, të radhë para gjysë, veç i këcejke edhe u kry, qa mi lo mo me hjek ato? S'ki, se na jem shqiptar, na nuk jem qefër të mi lo me hjek. Na jem kriju qashtu, na kem edhe luftojmë edhe kem shpirtin e mirë. Kisha raste, a besosh kisha në vëzhgim veç vetë, zatesh aty ro shi, ka emblemën e UÇK-së ushtari, bike shi, plumë lëlbollën në shpinë qështu, me uniformë ku e posha, veç veta. Pasha Allahin gjysore rrisha qështu, më dhimke në shpirt. Thesha e din nona e tij baba, domethonë që djali ku i ka jetë për vatan, për atdhe. E që ata dëshmorët, dëshmorët e kanë vlerën ma të madhe në jetë, domethonë këtë njerëzim dëshmorët e kanë. E për rastin e këtij kapitenit rus, një ditë përpara plaku një farë trimi i Prishtinës o kon, kurrë s'e harroj bili kështu në ajër e rroku plumin në themër anë për te, bili kurrë s'e harroj tha Rambo tha i flesh ta të ka plumin e rroki lashtë, po. Tha ne qiti automatën, do me shku më shërgu e djallë. Na këqyri krejt ushtarët, tha kuna me ja dhonë, unë këqyri mu në sy, tha Rambo për ta dhonë ty. Hajt, thash nejra të rrite, me orë me ti e kum vra kapitenin rus, që ati trimit Prishtinës, e realiteti që shtu është. E atu, nashta i kom dhonë në televizione e tjera, mos po, a din po puat me përsërit. Po dhe atu duhet me kallëzu drejt që shokon, pe os dhe në zhë, na jo që im në hak dikujna. A ditë ku jena konë, atë rrethekun, me shkije, me serbe, a ditë kur nuk e harroj, të hongër bukë në ranë shkijet, edhe unë jam ku përgjegjës kryesor aty, unë e kom pas, vetëm unë e kom pas radilin aty. Të kallëzojnë drejt. Edhe qaj Nuhija që të kallëzua mas randi që kjo u plague, veç ku po më thet, Rambo thet jem të rrethekun. Pasha të lumin Allah, çdo 4-5 metra i vizleshin shlema. A dhe so ka qenë vija ajrore? Me tho 15 metra. Kisha një shkovë shlemi vizle, një që të, një që atje, no, të hongër, veç që asë në këshin kërsita. Kur i kum këshyrë, mo, e dita na, unë e, e, e poshtë, është vranë, se të vranë, se të ashtë, po ti jesh në rreth, i armatë, asë krejnë të na onë, unë ka herë thamë qysh kena pështu, po. Edhe më qoj Zoti një farë fuqie, në qatë moment që të nashta për djallë, në për me tho për vllau temën, s'më ka ronë men as për baba, për nonë, që më qoj Zoti, kongën thash ta dhe mjashorë, ta dhe që mi dhonë vullnet. Pasha Allahin, thash asnjë gjallë më dorëzu nuk ban. E t'ja këna kërcit. E ata na i plagosën gjallë. Dy shokë na kanë vra për rrethit i mënu më na qitë. Është Gjafer Gashi e i Valis, edhe Gjafer Lipova është i Gjakovës. Që ata dy ushtarë dhe më janë vra, ti më na qitë për rrethi. Normal që pren Maroshi, edhe ai ka ndërhy me na nimu, bile a di shumë mersha ven me prenin, ma bajke në rreth, ku je Ram, po se kena bo lufta të shumë madhe, o pren, a di ku jam, që thesha për ta gjuj bumen, ku të kërset bumja, veç që tu veç një 30 metra ma për mas. Rrash 5 bume me prenin që i kum gju, të i kallëzu që tu jena na. A dhe që zotnari mos më vro me zvete, apo dhe? Se nejra ju rrita aty në djemve. E na ka nimu atë, Azem Suka na ka nimu, djali i fort, i Suharekës i Bllacës, Suharekës, ato ka pas burra gjithë, edhe Bedri Krasniqi i Temeqinës, edhe ai na ka nimu si burrat, edhe do tjerë ushtarë që s'po më kujtohet me ja përmend emrin, veç kur nuk harroj, kur se me qëtë kapitenin rus një një orë kum luftu, me tonë, bili gjallë kum zosë, a besë sy qelë, Unë e me grith me hinë tokë për gjallës, ja puni Zotit zërë që ka po krime e tjera lufta, sene, e grith këtë tokë, na besë më nejke në tokë për gjallë, për gazep i ka dolë shpinë. E, na jem shqiptar, se lash me hjek, me, a den, se jem në atë lindun që ashtu për. Po. Edhe, kur, masi që e kum pas, me thonë 5 metra ashtu, vetmit mas ngoti që më kanë ardhë, se në hak nuk kam qef me i kërkujna. Një në nënë e kum pas Azem Sukën krah djathtë, krah shmajt e kum pas Bedri Krasniqit të Meqinës. Pele ku ju kum gju nga atë, ma bon këto mo, tha se kum me të vra, kum këcy. Nja 5-6 metra, të jam shku, se e dita që e plagova, dhe kështu të jam shku të kum thonë, gjallë, bile ku e po edhe bumën, ma boni Bedria, tha, valla, tha, një me, tha, ty, tha, po të rryke Zot, ku të paskara bumja, den. Pa kallëzova që cungu që bumja këtë. Plus tani një të rezolle, se të që pi vret, ai, kurse harroj, Ai djali shumë, Musa Deliu shumë djali i fortë, edhe ai ka marrë pjesë a din gjatë luftimeve dhe tjera fronte, po në qatë rast a din më dhemke, ndoshta pak një dy vjet më i ri se unë, edhe i katunit më dhemke, edhe ai ka luftu bashkë me ushtarë gjithkund, domethonë ma shtrenjtën ai se orë tjetër ka veshur uniformën në atë kohë, që se ke njoni burrat me musteqe, ndoshta nuk janë ardhë, ai ardhë vallaj, e kam respekt me, jo për ato, po për çdo luftar që ka luftu. Edhe E nxona ma shkurt gjallë ato, po tani na jem shqiptarë nuk e lash fort me, me hjek për këtë vend edhe, u dofke, mi që una dyja, qysh e ka lypë e ka gjetë, e ka kapu terrenin, u hinë teren ka bun, nuk u duh me ardhë, s'u ko veni vetë, edhe qysh e ka lypë e ka gjetë. Këtu, këtu e ka ro këtë pjesën, këtë onë knebili për me soro, veç qashtu të ardhë, veç se qervike, gjashtë ushtorë e ka plagos mrena atë. Tani në atë plagesin që janë plagos atë Ma së roni ka qenë Nuhija, Nuhi Saraj, i Shkupit, djali i fortë, shumë, edhe ai, bile ja kum shtrëngu dorën, don me pranu, s'do me pranu realitet, o qështu ja kum shtrëngu dorën, thash o vëlla, thash, edhe nëse vdes qyre stërvinin kon. Qështu me qështu e, e me me qet dorë e stërpi këtë tokën me gjak. Fort e ki koft gjaku kësaj toke, që n'atë kohë mu t'u mush sytë lot. Veç aty jam ku prezent, e u munu një herë me ja ngjit për dorë, po si punoj, se i plagos këtë zort i ka pas sa plumbat në krah, ho, ma së roni ka qenë ai plagos. Çdo djalë që i ka derdh gjak, që u plagos për këtë vend e kam respektin pej toke në qiell. Ndoshta unë nuk muj m'ja përmend emrin, se ku e gotë, po Ata janë sikur me konë qata dëshmorë që janë, mene mas tyne vinë. Ne u kthy, 30 para gjysë, veç i kcejke edhe u kry. Qa mi lo mo me hjek ato? S'ki, se na jem shqiptar, na nuk jem qef fort mi lo me hjek. Na jem krijun qashtu, na kem edhe luftojmë edhe kem shpirtin e mirë. Dyja t'i kena. Na çka, na vje kuti nuk bojna. Serb bojnë çka i vjen kuti. Serb merren me fëmijë, me gra, me, me preje, me grije. Qa ka Sabia faj bre që qysh ka, çfarë kombi është ai fëmijë që ta pret Pa pikë sherri, 5 vjet që u rri bre. Çfarë zemre ka ai? Qa thonë mi çu në Evropë, a? Ja. A ki shqiptar se që kanë mi fëmijë Serbisë? Asnjë s'ki. Këta janë njerëz të krimeve, këta, këta janë kriminela. Vike i nëntë ai me në automatën me automat, e theshë më mjek, shkoj i shkinës, unë kisha përvoja tjera lufta në Drenicë, kisha kollë të të naun, u ke qita për me dhe çka të vendosh me men. Tani mos tani i shkojnë në vëlla. I bile erdh naj maluk, e vi, ishe pe atje, që të mballë për naj maluk, më dëshke. Krejt ata ushtarë Xhafer Gashi u konë aty edhe Xhaferi djali i mirë. Që Naimi Xhafer Gashi janë konë të, domethënë të komandanta që kanë çu peshë. Janë konë ata frymëzim, janë konë për Koshare. Edhe e banën të madhe shumë, tha se u zbulu Rusia, tha që është në luftë, domethonë Kosovë, domethonë po vinë edhe pe Rusie, mercenare, oficirat pagun, domethonë po vinë për një mujtë Serbisë. Ma fort që u zbulu, që aja, edhe në keqë është atë në vetë, e tani që ato e mor atje hunën e vetë, po normal, edhe ai kish pas vrasë disa lufta, na e dim rastin e, e Shej Selmonit që këndohet konga, një kapiten e ka vra, krejt shqiptaria sot mburën të tek lind dielli për hona, Shej Selman mo nuk banon. Domethonë, tonë frymëzuem, tonë, domethonë, pse, në fund funit, mas vrami, qysh e ka lypë e ka gjetë. Po, tani, tani aty kena pas, a besa kesh, kisha raste, a besa shkojsha në vëzhgim veç vetë, za tesh aty ro shi, ka emblemën e UÇK-së ushtari, bike shi, plumë lëllë bollën, në shpinë që është, Me uniformë ku e posha, veç veta. Pasha Allahun gjysë ore rrisha qështu, më dhimke në shpirt. Thesha e din nona e tij boba, domethonë që djali ku i ka jetë për vatan, për atdhe. E që ata dëshmorët, dëshmorët e kanë vlerën ma të madhe në jetë, domethonë këtë njerëzim dëshmorët e kanë.